آقای فاتوس کلوسی، رئیس پیشین سرویس اطلاعاتی آلبانی همراه ما هستند. همکارم اینجا برای ما ترجمه خواهند کرد. ما خیلی خوشحالیم که شما رو همراهمون دارین اینجا در مقابل دادگاه دورس. خواهش میکنم از ایشون بپرسین که اهمیت این دادگاه در چی هست و برگزاریش اینجا در دورس. Në këtë rast kërkohet përmjet dëshpimtarëve. Ata nuk kanë përtuar, kanë ardhur nga Suedia këtu për të pyetur dëshpimtarët, dhe unë besoj që është një hap i madh drejt së vërtetës, drejt sqarimit të gjithë krimeve që janë bërë në Iran gjatë asaj periudhe viteve 80. بله، مضمونی از صحبتاشون اگه بشه برای بینندگان. ایشون گفتن که این برگزاری این دادگاه، دادگاه سوئد در اینجا بسیار مهمه، زیرا که مقامات سوئدی تصمیم گرفتن که بیان اینجا تا اینکه حقیقت این موضوع رو و جنایتی رو که در ایران صورت گرفته مستقیم بشنون از شاهدین. بله، آقای فاتوس کلوسی رئیس پیشین سرویس اطلاعاتی آلبانی هستن که من سوال بعدی رو از ایشون میپرسم. خواهش می‌کنم از ایشون بپرسین که خب در آلبانی اقدامات زیادی کرده رژیم آخوندی و توطئه‌های زیادی کرده علیه مقاومت ایران، ولی دولت آلبانی اقدامات قاطعی رو در مقابل اون قرار داده، مثل بستن سفارت و غیره. نظرشون رو در این رابطه بپرسین و اینکه چه اقدامات دیگه‌ای باید صورت بگیره. Autoritet iranian kan bër disa veprim politikshme në Shqipëri, edhe qeveria shqiptar kan marr masat qëndrueshme kundër regjimin iranian në Shqipëri. Çe karaj dige bat sërëmi? Qëfar duhet të bëj ndaj regjimit iranian? Siko, Shqipëria nuk mund të bëj më shumë se kaq, por duhet ta bëj. Domethënë shumë e qartë që këtu ka një bazë të iranianëve të opozitës dhe ata duhen mbrojtur, meqense unë kam të qartë fare që regjimi iranian don po përpiqet t'u dëmtojë. Dëmtimet mund të jenë të gjitha lloeve. E rëndësishme është që qeveria shqiptare, meqë ka pranuar t'ju pres si miq në Shqipëri, e ka të detyrë për t'ju mbrojtur. Dhe duhet jetë shumë e rrept me qeveritarët iranian për çdo primtari që mund të bëjnë në Shqipëri. Në Iran ata naturisht janë në pushtet dhe mund të bëjnë ç'të duan dhe kanë bërë. Por në Shqipëri, në Shqipëri është një vend i pavarur, një vend që vepron ashtu siç i duket më arsyeshme, dhe un kam qenë me këtë që ne kemi bërë mirë që kemi ofruar vend qëndrim iranianëve të opozitës. Është shumë e rëndësishme. Ne kemi historinë tonë të diktaturës dhe e kuptojmë regjimin iranian. E dim që domethënë diktaturë, e dim që ata do përpiqen t'ju dëmtojnë. Kështu që është detyrimi i qeverisë shqiptare dhe mua më vjen mirë që qeveria shqiptare gjithë tani ka mbajtur një qëndrim të vendosur kundra çdo aktiviteti kundra jush në Shqipëri. Okay, faleminderit. Ishun gëftan që in istila me mëkari asish që dolatë albani mitunë se anjëm bëdë dhe مقاومت ایران به آلبانی اومده و ما از حضورشون در اینجا حمایت میکنیم و این وظیفه ما هستش که هر گونه عملی علیه اونها رو جلوگیری بکنیم ازش. رژیم ایران در ایران خب حاکمیت داره، هر کاری بخواد میتونه بکنه، ولی اینجا ما یک کشور مستقل و دموکراتیک هستیم و اجازه نمیدیم که علیه مقاومت ایران اقدامی بکنه و ما از حضور اونها در اینجا حمایت میکنیم. Thank you very much, Mr. Klosi, for being with us, INTV. Puntumbar. Shumama mitur.
خیلی ممنونیم. پس مصاحبه‌ای بود با آقای فاتوس کلوسی، رئیس پیشین سرویس اطلاعاتی آلبانی، که تا اونقدرش که ما متوجه شدیم از طریق مترجممون تاکید کردن بر اهمیت این دادگاه برای پیگیری جنایات رژیم آخوندی و شهادت دادن شاکیان از اشرف سه، و همچنین تاکید کردن بر حمایت گسترده شخصیت‌های آلبانیایی از مردم و مقاومت ایران.